Opa! Opa! Шо? Opa! Po qa kem mër bark darë që më dërpet mër. Hajde, hajde, bëjt të tyrat. Po dhe tyrat për boja dhe më the, hajde më dimo. Po bra, thash hajde më dimo. Jo, hajde më maj me mua bedhe. Po je ka pje mu pa, se është këtu frima dhe romanit, po si skop. Ignorant! Se se ti ka mun ku që ka frima i lavabanit. Po ka kriju fakup kjo dhe s'pe. Hiq të të të... Kut! Po shkollaj o po jak shu! Tani mund si thësh këtu ma të... Mos pa caro njerë pa të bagdar, se po ta fos ta jime të shkomin! Na, nati, na, quqa, avasht mu, avasht, ti t'ngjeni t'ku e zënë me këtë. Po të pëshmo kjo lavabanit ti mzijesh me bolucin. A te po boj! E shof që atë pëbën, po zjesh me bolucin. A ka mu si ta shpëllëgosh atë levaman? Zdvëgoj me levaman, si ke gjithitan? Ej, o vëshë, o vëshë! A te pëbëj për tëmë! Pos qeshti tjetëri atje! Po shko mera dhe qoja i zedirë thë sa po puna jo! Na duhet tili! Ti tjetra! Mos më bërtet mu a sho! Se qa ka mos me të bërtit ti a sho? A si qo, më s'ka a si qo. Mos më bërtit e shu, në sytë bërgderit doja me thonë, se mullë autoritetin edhe fillo bërtet dhe i bësaj, a e pesi fillo i të qesh. Mirë, ma mirë, dakord, ku është aja kutia e veglave? Erdhe ti dhe shito në animoshti, ne kera 4 orë këtu s'me regulloj do kutire veglave të. Shpun ka mund, ma t'ju një moj juve me zhbloku levamanin, më duen pincat se do prestojnë. Qar, e? Sebe me pince i pret thojnë dhe durve ti? Dedi që ta kuptosh, thojnë dhe durve hajnë, do prestojnë dhe këmbe. Ku e shaja kutia tani, ha? Po! Na tedin! Tedin e sole ti! Po këto kutin me këto veklat, pëse mi ke lonë shune për kom! Hajde, lidhi shpet! Lidhi atë shpet! Qyqa, që shqipë kjo, mo? Kjo, shqipët principeshe të shqipë. Futët këtu mrena. Sa i gjatë qeka? Kapileta. Oke. Shqipë sa vazhdon, është interesant, sa i thellë është tubi lavamanit. Oke. Edhe vazhdon, ha? Shqipë, vazhdon akoma, është interesant. Qyqa? O, qa isha jam? O? Qa është, mo? Qështë? O! Po na, mo, na, na, po na, mo, që se... Po t'ka dalë aty moteli e ka barderi. E, soti, mo, që na, ka qëtë. Aman, mo, dedi, nuk me e do t'një hidraulik të mbyllë të këtë punë si që duhet? Hidraulik ka sa dush, lek nuk ka! Një, vazhdo. Na, mo, qa rotullon ashtu se do ngeci dhe hajtë amzjerin pasaj. Qa ngeci, ma, ja, kjo e zori, direkt t'i slikun. Shë! Salat e shile. Po si mër hithni salat e shile, levaman? 2200 lek kilja! Ku shë hodhi, mo, ku shë hodhi, po duke e lara, aty ka rënë në i fletë. Harxhunje dhe uj me la salatën! Ua? Po e ka lajt ka të nari mërqes për katë gjithë ditën me uj, slajt mo salata, o një rëndë! Ka kërë, sa... Hej, zoda, mere, qoj adi? Që duha këtë omën, për na hithem tjera? Tjera? Fodë me i frigori fërë, se të hajmë darkë! I shala, po në delë në i domatët e shqit, flotësojmë salatën. Shifjera pasë, më s'ka në i copë djallë, të bëjmë salatë greke. Pa. Pikse ka, mire ka, kërkoni i antidjerës për mu, se më kamaru dhe mu antidjerës. A jeni të rezi, më qash aty në markete? A që kanë kec, keq, të shistel, as posht, as lak, as posht, as lak. Foto i qik aty mrena për këtër, edhe shtype pak atë tupin, se kanë kec teli. Po qaj e të bo për për këtër? Qaj e duke bo? Do nga gatush për gjithë lagjere? Po të liroj fedo pas e s'pëse po fejo! Po të bërë, serio, të prejta, su të prejta! Hajde! Shko atje mrena! Hej, i tupë si këthes, tupë gome për këtër! Shtype fort atë! Opa! Ha? Êshtë i tupë si këthes këtu! Ta shtyp! Po shtype për e të të thonë, shtype! Qa? A qa më lagëm? Ku të laga, opa? Shtype, shtype dhe iherë! Raki! Keni tërë raki të timën lëvëmane! Qetsoho, më qetsoho dhe ti qetsoho. Si mërë ma dërë një rakin! Kush nga ju të dy ma ka dërë dhe rakin? Fisni! Ti!
Dakor, unë e kam derdhur. Nuk e pse viktimizohesh, e di që nuk e ke derdhë ti. Ti! Po se kam derdhë unë, po! Gënje, nuk të besoj! Na më o, didi, që ke më me bolusin e kam derdhë unë, po them për zotë? Ja, po thot e motra veqe e ka derdhë ajo! U shash për të rusë! Na më o, didi, po më me shere! Po normale, si të derdhë e rakin, edhe mos ti hedhi uj, sigurisht që do kemi shere në të shpi! Ua? Pa derdhët e rakia, mërë, po ka vetëm të mira ka rakia. Një gotë dit është i laqë, ma shumë të po karnavale. Pa, pa, problemi jo të që je pi rakin me gota ujë. Qatë mira shka rakia, maman? Qatë mira shka rakia, po kur të dhim t'i dhëmë për ty, që mbajtë pak raki edhe të pushun dhimbjet, po kur urzu për këteri dhe u qa dhe e fërkun dhe u disinfektu, po kur isha ploku unë dhe më fërku të kurrizin, dhe më kresoria, ju të dy, keni ardhë në jetë falë rakis. Jo për gjo, po nuk e prekte do të me dorë një ndryshe në orën tuj. A me djeri këto, Dani Budali, që për edhe ati lirot levamanin. Kam gjitha do jenë për të ljarë, pa them. Po së për ti të sytë për këtarit. Ja, doli, doli dhe kjo, ja. Shove dhe ti. Qa ke prapë? Mirë salatër, mirë rakini. Po pas këni hedhe kafshatën e fundit bukës! Po të vretë zodi më me hedhë bukën! Iiii, në shpife! Ama, që ketë ngecin fyte? Po nërmajnë e kjo më blokoj një lavaman tërës, po blokoj ka rrylën e fytit ta! Që ngecin fyte, o! U mëte, o! U mëte, babi! Sil që kujti, o! O, uj, uj! Ma babi, sa ti këtë marrë uj! O, dizi, qëcao, qëcao! Stiu! Triu, futi tenin, baljuc. Karadu! Rëdullove! Rëdhe njerë! Të rriqe! Një! Dë! Amo, mirë je. Iko, pa! Wow, bëj unë djerë. Njeroj, pa da vëmanin e shpokum, a marun gjithë halët. Kemi halë tjetër. Qa ke? Duhet shkojmë shpital. Qa? Duket se bashkë me kafshatën e funit bukës, nga heqën e bajamet!